Ky projekt sponsorizohet nga Homax, e cila gjendet tek rruga e plastikave dhe në tafta ligje në Shkup. Më datë 11 dhjetor bëhet hapja solemne në Gostivar dhe së shpejti në Palma Mall në Tetov. Aia mai apa se va. Si, aia mir. Si kalon? Bun, bun. Beso me jam njol sën kishkon si gjo. Si kalon? Po mir, be. Baba si jo? Mir, mir. Shqeqir, shqeqir. Gjelali? Gjelali me pun. Qëto pun, shpe. Bash mir, bash mir. Po ti s'ka? Aja të mujt. Pa une. Shere ma shumë në këtu qatë shumë sri, me punë të mija. Qëto, po akati për shpi, po akati. Andi, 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 andi. Vesh me të mire isha. O vla, a mujte me ma gjithë shpije. Veç ty shka të kujtojt mas pak të i marë të one. Gjelali, ka pak dela për shere dhe i kujtojt marë, ti për ditja aty edhe një herës të kujtu marë me më pa. Ka dalë e gruje, si në pishma njeri pse gardën, ka dalë e bako. Ja, dëndër, mire, ka motra. Edhe mu kitë obligirën mi ka njën, ku të shkej për para? Pa, hajna i ba një di kafe të pi me mikin se... Edhe ashtë ashtë vaj të pikur se kumë pa. Sajrë, për shkojnë a ki nuk qëllon shpe. Dhëndër. Deshte për një punë, pas deshte motrat mareve se mërzitët e ngrata. Baba më që një 800 marka borçë, se kina kogja punë ngushtë. E Gjelali kishtë gjithë do dhem, e ati ishkojnë përdore këto punë, edhe të punë në lishka, mos t'jemi pa heqë. Po, be mik, me njerë hisë të problem, veç punojnë ju, veç ishë Allah mirë ju shofëmi. Edhe ilma, vallaj, sa gajnë në vaka, hisë të problem. A i ki për punë, për zorë, këtu në ki mua. Dëndër, veç këshë mësë pare veç motëra, ingratë, mërzitët, izën. Ajdi, s'ka izën, për nga, ma si ashtu. Hes ti pritëm të zëtë druga jonë këtu, atë ti bi partë. Etë, mësë të qëtë. Etë, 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 etë. Gojnës. Unë e vloj e kam, më vjen pak zërë dhe i nati me ta, po... Ruju, mos lidhë shumë punë me ta. Se baba dhe Gjelali shumë zërë valla janë me ta. A u lodha Gjelal? U lodha për tu. Vile, me njani të shkue. E mërë du, kolla e kime fulpi. Një pun me majt, anëzor, e jo dy. E në qështë një anë t'i dalë. Më falve Gjelal, po, iskëna për pëllevan e rujnë, ja. Go me du, sa të ka vlavin gjallë, një kime s'gjëtëm një mungu. Po t'i du, këshin pun të tua edhe dërtit të tua. A në Gjeral, veç, o gjak juve timi dhe trupën këve qëtë, hajde se shkova. Ah, kreti libre, po si jam njëre që jam vlamin. Dhe pëse kreti din se qarë bollohu kështë. Thank you.
Më ndohë kërë pas jashtë. Që të dojnës? Shërë për ndohë. Ka të nërë shumë për të lëvë dojnë. Shumë hajgare që jebo. Lëmi vlami për ti. Jo, me Zelal, me... Ku me di që shumë dohë në unë ative që dartë para za drugu, thune. A ti me dohë në që shtu e këtë. Po hëtë se ti kokë shë lodhën. Hëtë shumë për shumë ti nartë. Hajde, shif. Aso se pun? Ala po veta. Sot është dita jonë është. Ska ku shkonë mu. Prit se kam edhe një alti. Ma ka lip një një moti. Mos po do me e marrën. Ka ti alti? Ti s'ki pas marrët alti, ja, si se ne. Buri, ku li vdohet me alti? O, qenef. O, pare ka me pas një gjej këti, po, nejse. Mohamedin, dimi marrë i kam gjep para mas, me bo edhe sot me bo me upa. Ti mo, që këtë iskë, se në shep as në rrugë, as kërkon iqë. A dhe mos, qëllohët veç aji i gazi bavës që po është qatë i se. Për tjertë, shënosh? Unë e bëjmë plan që atë serovalien tje që aty. Si djetë atë e fitoj, garantë e fitoj. A thua, a? E pa, shkojnë? Ecë. Ecë për para më vetë. Ashtë të rëti më paku. Më paku ma shumë. Shka të bje? Ma pak ma shumë? Shka qëta, shka të bje? E prej me? Alo! Shka ka mera, gurin krije... A ka ma shumë? Qëta, shka të bje? E prej me, qëka? A e para e prej me? O, gurin krije ka me tro! Hajde, hajde! Hajde, shtyshe! Hajde! Opa! Hajde! Hajde, mame! Del! Tëre para, dimas! Uvo, fitoj di shka? Shtyshe! Që e basë t'i hukë? Vitoj. Prave se më dorë t'erë me mu lillë. O, e disha se mirë me këse punë kebe. Pa i ka vdhu bacët nurë, ti be lofësha. Kale me rëti, e? Fitoj, fitoj, fitoj. Ljus. Fitoj. Fitoj. Shqytaj, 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 Hajde, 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 hajde. A kolloj, alo? Jo, alo. A kolloj, hire që si papoka. O, Bacinur! Bacinur! O, dul, hajde, dul, hajde. Se kesh t'u pi qaj, se t'i s'ki qere qajt. Ah, dhullë, dhullë. Vala e Bacinur, bëz njërës të rafsh i shikan. Po, shikjer be, se më s'më kon rafsh. Mi darën e mirë, gjem t'i kam brukt hajrit.
Hajde be, bacanur se i s'ka lun kock. Kock? Shfar loja është kock, bre? Kumar është aja. Aj. Bili një dite posh, edhe me alti ndorë, shit ka alti. Ama ko e ka marë nuk e di. Dula. Po, hajde Londër, hajde. Se cumprit, ca zoi drept. Po faliminer pe tie, e vă știți ca tu pare mă măs măsăr. Haide! Haide, băț! Haide! Eti mic ce ashtu valla. Po... Pare një tre dytve ke ka un. Edhe të përmen ke bile, ku keni punu bashkë nuk e di. E shumë selam doni valla. Po, hajde bo. Hajde. Merhaba. Merhaba dondur. Aynı mir. Si kalın? Ha, mir. Meşnet. Kaldı çiş mir. Şükür. Ha, bab, çişi. Pa, mir me than, babas. Kur dole, mir keve, bab. Amos, të ranoj në e kush më në e fjallë. E bre birë, dhe ndre ka ardhë mësafirë, do të me bo hizmet, me kafe, me shërbete, e jo me zehere me muhabet. Fole babë, qka ta dula? Halit dulës ty me të bo qështu, a? Këtu paska disha, paska se ti sprejkësh për pak qështu. Fole babë, mos e moj, dhe ndre i shpijës është. Po bre babë, edhe dhondrën e kam me vlatë. Po... Me iskën se kam punë të mirë t'i shka. E ka pa i dreqë dulla, të lujt një loj, kohët s'kësha pëdhojnë me pare. Shirbe birë, që ataltia e kam te vendi, serku e lonë që aty. Hec babës, hec këshire. Jo, Bob, s'kana. Që është bresishte? Ta! Po nuk vrat djali me boqesh. Po, rriti, e zatejt ju në dhe foli me ta. Hajle ma mu këtë punë. Shire be dhondër. Dhondër e ko, vini në vetë. E punë të shpijes tonë, i zgjedhmi në vetë. E, Abdullah, e policka të uni. Mire paska paj, iskën të jeshit altije. E, o gjaljem, o dhondër, o i bia jemi. E, shah në paska qetë. O, hajde bac. Qysh bajte bac? As dhe në marra, edhe shpia ke njës me prejka. Tume! Zotit marofta. Ore vlo, a ka majnati se me t'pa dulla, ku ju pare ti, edhe qka ban ti? Edhe leqa, edhe e di se e kueshet altijen ti. Ma mirë t'u pshe pika të unit, se ne more ftyrën mu, edhe babës ne more ftyrën. A dulla pas ka fola? Tau. A dhe të shpia? Se ka dhe motra me nisin. Lebe, unë iqë nuk vi. Se më kini morë për para. A si i dërtoj unë e punë të një.
E zilar hinë mrejna dhe kështu në zërën pistate. Se u bomo. Edhe unë jam pishman, po shkun. Ka e belan, shka të bëj? Valla be bab. Sot që i kena dhe na pun në gusht, po... Valla dhe te nisi ka ardhë kalip. U, hajde mi. Hajde mi, hajde. Hvala ndër. U mërzite. Valla jo, be mi. A po... Shtë ma vetë me mëllë qishtë. A po të ngon kjo mutra, jo ne. Gjelal bir. Edhe te dhe ndërën pas ka kori i të baj pishës bre. Te nisi pas ka kërku e 800 marka. Qëka e për të folbe, bo? Hoxhesh, për mua s'më së mërzit, po s'di kjo pëse fol ven e pa ven. Ato vet këm dasht, vet ja këm dhon. Ko të mkej se vetëm mu bërq. Ja, ne ta di e baba dhe Gjelali, se kur ja ka lip parët e nisit, i ka thonë që ju i keni pun të ngush këtu në shpe. E para me nësa ka lipë në përhalë kja i në mërtjuve kështu. O, bre, ku kam gabu, bre, unë me këtë djallë qëtu. Unë e sa e di një fining bëse kam pru haram shpe. E, valla harami ju këthejke edhe katra gjyshave. He, bëllo ndër bre, edhe nësjat për nga kaltin, a? Lëm na për ty që t'kemi. Bale bre ma, bale se trunë për mvlojnë. Hej! Qat duhën veç muzika ato që me mu je këtu ti pesh zemat deri jasht unë e di qka me masani ani ama para mu mos i ban kur gjoha se mare me na pa me kush a be es ti qit ma jasht masë unë e di qka me mata Abdullah! A, dullo! A, me më vetën, që da? O, dullo, po hetëve se veç ti i sos do punë, e se më duesh pak. Pare, më sëmë lipni se s'ka mas për vejti. A, edhe me dull, edhe kam një klysh, e di që i ki me rakte. Sa e japë të tërkujt, ma mirë ty ta japë. Veç ta marë plisin. Hadi dolu, hadi. Hadi dolu. Evet. Aga! Çe dola? O... Abdulla. A ti e çe qim kështë kalte baba, ha? O, aga. A be, mdhinë të bëbët se... Njeri miraj. Edhe Se meriton me tja besh këto? A po, a? Kjo, besh pak shesh. O, ma, aga! Ma, aga! Thank you.
ke smu baba. E ke bo mundi ketë gjelalit. Hajnë të ma kish hatrin pak, ngoj e nisin diçka të mëson. Ama nëse mgon, nëse së mgon, nuk je edhe i vogël, a xhamis je. A dhe ndër, a ka ku me bo pare për minjera? O mik, edhe bafshë nëse se punën, s'ta ban bereqetin. Po unë po t'jap një 3.000 marka, dil pikatunit, shkon gurbet. Nuk i jeti për këtu. Ti edhe 100 vjetë zoti me dhoni mërë, si jeti për katun. Po largoje për këtu. Ti mundesh me gjetë vetin vetëm jashtë. Sa ma shumë qire këtu, vetëm të lashe ju bjenë shpi. Mere qantën, dil jashtë. Veç me men, ku do që shkon me men, sa gjendështu edhe maran del. A dje se ki as gjelanin, as babën. Po se ki as dhondrin e nisin. Valaj, ma te ku menu që këtu s'ka herë. Në shumë faleminderit për ti, o dhondër. Veç, ma zma kërkon zo, as kërës du me marrë vesh këtë punë. Hajde meri parët në kësham. Bile edhe nesër me njëherë, largëjë për katunit. Dej, tre para dimas. Fytoj diçka? Që e barë s'ni hu? S'kam thon kot. Bozë një bja ku margji, s'ku margji. U ki ki më nëndron për zanatin se haron kur. Më e mërej, s'ku mërej. Fytoj diçka? Që e barë s'ni hu? O, bëtë si në dhe. Ha, dullë. Në që tash, kam jetë në më kaldu si ve kam gjallin që dy që së më ka arë. Po, leve së farë gjallin, si ve bëtë, unë të këmë respektu, të këmë deru. Gjitha këto vjetë i kebo, i këshë kaldu i iskës, se që këtë këmë kaldu në ti e. Dullë, në shabot, më le dhe gojnë shabofor. Unë e asë që këmë përmenjën në tanë. A, vëllat, marë të kofem, vjetë që i ki. Ti mu pëm ka dhënë marë, pisë, hopu bre, më shofë të pari, hopu, hopu, qenë biri qenit. Hej, dunjo, dunjo, gjeli vetë banë herëm lëk, unë e haqë tek. Po lejve vënë të banë të copa. Më dhëndër, me mu iska shumë i qëllë. Po ti më ziti shka për ta, se ko gja mera kina bu. Po Gjelal, unë i ku më dhëmë pare, mu largu prej katunit. Se ko gja më dhëmë do bajot. Edhe i thash din ngurbet. O Gjelal, aj nuk është për katon. Aj ma shumë ka nejtë në shejhër, kështu që ma mirë ne ta merë mërgimin. Edhe me siguri, ka me gjejtë vejtën edhe ma mirë. Beso se për të mirën e juve këmbo, o Gjelal. Mirë be dhëndër. Po pile në kështë kalëzu. Se men në dërën e ve. Si në të ditë, është gjalla i dektë. O Gjelal, a një katun të mashtrejke, e s'më mëj kam i abo qarën vetit në grubet. Për rebe Gjelal heq më së mërzitni. Valla be vla, ma mirë që ka shku në grubet. Largohet piktive të lasheve këto. As nuk silët në për katun, e shë atje që shohë vetë.
Edhe drejtohet, valla, e shef. A grut meshmet kam tyve. Ngomik. Ma mirë i vetëm e rahat. Se me një vla me të pru bërzhli për natë. E belëndër. Një vla halab. Si ujkën e malë. Një vla haram. Si në qenë plak palon. Thank you.